ndodhu. Është diçka që unë e kam dalë, mu Kadria ma kërë i këthy buzëqeshën edhe jo dikush tjetër, se përne që 4 mu jam këto edhe jam vetëm që kur karë Kadria mu ma kërë i këthy buzëqeshën. Është diçka që nuk e di të lutë të mundohu të kuptosh të kam thonë edhe njerë, sepse tjertë janë vetëm banorë dhe kundështorë, gjithë kanë me fitu, kanë qefë me fitu për vetën, a mo Kadria ka shprej dhe vetë se kam shumë qefë të fitashti. Ndërkohë që na afrojme dikën tjetër, nuk do të thotë që unë e kam lënë gëzimin, por është diçka që unë e riofër ati personi që unë e kam plan me këju jetën edhe me vazhdu të afrë me ta. Është diçka krejt ndryshe. Unë e përderë sa e shëni njëri që më kori këthy bëllëqeshën edhe rrinë, më kori këthy mu jetën të ime prapë, unë e ati personit kam i netë në kraunë. Nuk do të thotë që unë stani po e njëri gëzimin ose diçka, por unë e nëmaj që të rrim në kanë një ju të zemës të ime dhe ju në dikuj që nesë, në është nuk do jetë më pjesë e jetës të ime dhe unë ata nuk e di. Por, gjithës si zemët të isha shumë mirë gjonët, unë nuk e di që shikje po, por, unë nuk kem një i keqë dhe nuk e du të keqën kërkujnë asa për finalin. Thot, kur i flet, thot, du me nëzjerë nga finalja. Pa. Kur e njëro, thot, pse po e njëro? Pa. Qa ti thimë o ti falim nerdi? Po shkamër vërë... Po qaj u kanë që i të ka thonë ti ishko gjelës nga të tapëshon me shpull. Far njeri mirë ko kanë. Mu ma ka thonë me gojnë e vetë, ku ishen finalit ti. Far njeri mirë kanë. Unë me në gjithë gjelën për finalës. Ty më rëmë të ka thonë thuj baba filonit të tashi si lisën nga finalja. Po i kërë, kjo e kloj da mira, e gjo me vëmenja të që thotë gjithë prajmeve? Apo qaj le vërdis? Po shkoj motër, po ta... Aje ka bo vete, po s'mi full, as e ka bo vetën aje, sa i nga ka urë gjithë njerë o të qmimi me shërë që ka bo këtu mrena. Vesh pak, vesh pak, unë e që ditë të qyshë mund dikush e gjyku Marcelin me thonë ki... Pse nuk vëti me gjimin, po... E ki doshër e ko, ku zhjenë ma i ngotë se i doshër e mërë? Që ki me që jetë me tonë? Unë si di. E dhonë me posti femën, dole i kisha posë shëfë femën a jem. E doshër e jem me shku. Unë si di qysh para gjyku o të kësën. Pse ke posë shëfë Kadria me shku, për normal... Po pse une, si shkohen finale, as kisha ditë mu qmonk? Në për qosha, fak, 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 edhe s'kisha dhe më kur gjonë jeqë. Kur gjonë jeqë, foli, kur shfoli, po, mirë, mirë. Si mërë e që këtë edhi unë gëzimit, ku gëzimit mu, sa e kam shku si finalist, e ka thonë do të gjithë nga finalja. Për që të rinë t'jem, unë servile nuk bëhem. As aktore nuk jam t'jo gëzimit lëpjërës, ajo lëpi gjithve këtu. Unë personalist s'ma në zemër ime thot, asë mu si rria afer. Ma të shika bëhe i halës time, të di që ka shaga, fjallë mot nyta, edhe dalja i të shkoj final një si puna gëzimit, jo me vlasja them as i herë halalat final. Kur nuk kam bërdja ta? Se merito farë, o sa met. I ka e bo lojt flish me këtu, e më bë mu si viktim, s'po më foli njërë, s'du më vla me të falë, me zërë ka me dërgu ajo e kloj dhe qaj kishtë e emrin, me zërë do të thot ajo të rivë ne me gëzimin, jo me vla s'du, ka bo lojt flish me. Ka shatë qaj ka dash qefi këtu, e shko mu final një njëri si gëzimi. Sa të pak të e ki i halë gjopë? Po, për halë timës, vej gëzimin o vla, trotë shmo vete. Si shko ka a i mirë, pas kam i pa, po kur dole t'i shofe Marcella, se gëzimi me atë hajredinin i ka bërë këto sajnë e keqët,